U tha në program se Efi me Samiun nuk do të jenë bashk dhe ajo atë e shef vetëm si një shok për momentin duke mos i dhënë shpresë për diçka më tepër. Por ajo që ne shohim është se Efi dhe Samiu shihen mjaft të afërt me njëri tjetrin, madje ata publikojnë edhe video. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga vendi ku janë të dy së bashku, shihen në klubet e Tiranës duke kërcyer dhe Efi ka vendosur këmbët mbi supe Samiut. Kjo duket sa ata të dy janë mjaft të afërt me njëri tjetrin dhe nuk e kuptojmë se si është marrëdhënia mes të dyve.